fshatin Leçan. Jep të shku të Emir Sefa në ka thirën, fjallë në darëse me martë të djallin. Se o bita fjallë nëse. Jep të shku me Fehmin, Fehmin Pasullin. Fehmin Kërkënej, të shë. He? Po. Edhe me Gjërzim Gjemen. Po. Edhe one në do kësha pak, se që këtheva. Së të ashtë jep më Leçan dhe më honën. Halo si nga shkuë. Dhe më flamuri. Se flamurë për dhijet, se ku jenë gjinët të pita tje. E ta nej, masa nej, që zëmë ka nga thartë, kush kënë atë. Do voja beqës. U kry. Ari paç do je boshaj. Do ti ruj tonga. Zili. Se jo, holo. Jo, mamo. Zavro do. Ja, ja, tri tonga. Ja ma. Po će do nas. Krajime, kumezje. Bravo, bravo. Ja je mir, ajde, hoće. Papa. Këma e shtash dhe të Osman, Brahim edhe Fyla Hajrushi, Fadës, Kishë Zemi. O, të rizjera të nga qenë! Norina, që është, është e jyëtë. Që e së nane? Oh.
Yeah.
Yeah!
dalim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hey, Jenna!
kamera u knjohet. Thank you.
Ata. Martani edhe moshkuj. Falendjer bashkë me ty. Ne u vina në gzim me gjithë. Muzik ti prezente na. Po jeni bardhë falendjer shumë. Bravo, halal. Ne ta keni kesh po.